Ambasadori Jeffo Venier në takim me gazetarët të Kosovës duke folur për çështjen e dinarit dhe pakënaqësinë amerikane për veprimet e qeverisë së Kosovës ka thënë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të bëjnë më shumë të qartë se sa pakënaqësinë me qeverinë e Albin Kurtit. Unë nuk e shoh partneritetin si një gjë binare, po ose jo, mirë apo keq. E shoh me shumë nuanca. Mund të kemi partneritet mirë dhe partneritet shumë të mirë. Mund të kemi partneritet jo aq të mirë, partneritet mjaftueshëm apo jo. Pra nuk shteth thjesht, po ose jo. Por nuk mendoj se qeveria ime mund të bëjë më shumë të qartë se sa ç'kemi bërë deri tani për pakënaqësinë dhe cilësinë me partneritetin e qeverisë Kosovës. Deklaroi Hovenier duke shtuar se qeveria aktuale ka qenë mjaftueshme e vëmendshme ndaj shqetësimeve, që vazhdimisht SBA i ka ngritur për plane dhe për zbatimin e rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Nuk po e bëjmë këtë, thot ai, për të mbrojtur dinarin, por po e bëjmë sepse është e rëndësishme për SBA dhe partnerët tanë, sepse nuk kemi vetëm, deklaroi më tej ambasadori, sipas të cilit vendimi i fundit për dinarin ka afektuar cilësinë e partneritetit dhe se çështja e dinarit është çështje e dialogut. Pse mendojmë se është çështje për dialog? Është krejt e qartë, sepse është nën planin e Atisarit, brenda kushteve nën të cilat Kosova pranoi mbështetjen tonë për pavarësinë e vet, pohoi ambasadori. Por më tej, sipas Hovenier, takimi në Bruksel ishte me respekt ndërsjell dhe pati takime më rëndësi, por duhet edhe niveli politik të përfshihet, sepse çështja është shumë politike.